Taksforca permanente e përbashkët e përbërë nga policia kufitare portit të Durrësit, policia kriminale e drejtorisë vendore Durrës dhe autoritete doganore të portit evidentuan dhe sekuestruan 14 pako me lëndë narkotike të dyshuar si kokainë. Në vijim të goditjeve të një pasnjëshme, ndaj veprimtarisë kriminale të tentativës për trafikun e drogave të forta, si rezultati kontroleve të shumta, bazuar dhe në analizën e riskut të bërë nga taksforca permanente, në bazë të dyshimeve të krijuara nga kjo taksforcë dhe informacioneve që disponon policia kriminale, janë ushtruar kontrole të detajuara në një kontenier të ngarkuar me banane për llogaritë të një firme në Shqipëri. Si rezultati kontrollit të imtësishëm të ushtruar në kontenier, janë gjetur 14 pako të mbushur me lëndë narkotike e dyshuar si kokain, kontrolli nga ana tjetër mësohet se vijon. Në vijim të veprimeve, specialistët për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore Durrës kanë shoqëruar dy persona për të pyetur në lidhje me këtë ngjarje. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë rreti gjyqësor vijon hetimet për dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale, identifikimi dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë trafik.